Ishte një nga ato netët e korrikut kur ajri nuk lëviz fare dhe Era duke cefle bashk me qytetin. Unë dhe Era, shoqja ime më e mirë që nga fëmiria, ishim ulur në taracën e shtëpisë së saj. Kemi qenë gjithmonë të pandara, por këtë verë diçka kishte ndryshuar. Burri im, Iliri, ishte ulur përballë nesh, duke luajtur me gotën e verës së kuqe. Ai shikonte nga unë, pastaj nga Era, dhe unë shija në sytë e tij atë shkëlqim që më djegte brenda. Nuk ishte thjesht dashuri, ishte diçka më e thellë, një lloj konfuzioni që nuk e kisha parë kurrë më parë. Unë e njoh Ilirin, e njoh ritmin e frymarrjes së tij kur fle, e njoh mënyrën se si i ngushtohen syt kur gënjen. Por atë natë, sytë e tij nuk gënjenin. Ata tregonin një të vërtetë që kisha frikë ta përbaloja. Era, nga ana tjetër, dukeje çliruar. Flokët e saj të artë ishin të mbledhur lart, dhe ajo qeshte me atë të qeshurën që e kisha të memorizuar që në klasën e parë. Por qeshja e saj tani kishte një ton tjetër. Ishte më e ngrothë, më e ftuese, dhe unë ndjeja se ajo ngrothësi nuk ishte për mua. Fillova të kujtoja të gjitha ato herë kur Iliri më pyeste për Erën. Si është Era këtë ditë? A është Era e lumtur me punën e re? A thua të ftojmë Erën për darkë? Në atë kohë më dukej thjesht një mikpritje e tij, një dashuri që ai kishte për shoqen time. Por tani kuptoja se ajo dashuri kishte filluar të ndryshonte formën. Taraca u bë një skenë e heshtur. Unë isha aty, por ndihesha si një spektatore. Iliri u ngrit dhe eci drejt kangjellave duke parë horizontin. Era u ngrit pas tij duke I vënë dorën mbi shpatull. Një gjest kaq I natyrshëm, kaq të zakonshëm, por që atë natë më goditi si një shuplak. Era, I thash me zë të ngritur, duke u përpjekur të kontrolloja dridhjen. Më duhet të flas me ty. Ajo u kthye dhe për një sekond pash në sytë e saj atë që nuk kisha dashur të shija kur. Faj. Por jo faj për atë që kishte bërë, por faj për atë që ndjente. Ajo e dinte që unë e dija. Iliri nuk tha asgjë. Ai thjesht qëndroi aty, duke parë nga unë, duke kërkuar falje pa e thënë me zë. Ishte një trekëndësh I heshtur, një histori dashurie që ishte endur pa lejen time. Dhe në atë moment, unë kuptova se pjesa më intime e kësaj historie nuk ishte ajo që mund të kishin bërë ata kur unë nuk isha aty. Pjesa më intime ishte ky sekret që tani më shtypte gjoksin. Ishte fakti që unë, gruaja e tij dhe shoqja e saj më e mirë, isha bërë e huaja në mesin e tyre. Historia vazhdoi për disa javë. Kishte debate, lot dhe net të pagjumë. Por në fund, unë zgjodha të flisja. Zgjodha t'i përbaja të dy. Dhe në atë bised, zbulova se intimi I vërtet nuk ishte trupi, por besimi. Dhe kur besimi prishet, as dashuria më e madhe nuk mund ta mbajë një shtëpi në këmbë. Ata nuk u ndan, unë nuk u ndava, por unë ndryshova. Mësova se disa histori nuk kanë nevojë për detaje për të lënduar. Mjafton një shikim, një prekje mbi shpatull dhe një natë vere kur Era nuk lëviz. Ajo natë mbeti e mbushur me pyetje pa përgjigje dhe me një intimitet që nuk u desh të përshkruhej, sepse ndihej në ajër. Pas asaj nate në tarac, unë nuk floja më mirë. Sytë e mi hapeshin në mes të natës dhe shija hijen e Ilirit pranë meje. Por mendja ime shkonte tek Era. Ku ishte ajo? A flinte edhe ajo? A ndëronte të njëjtat ëndra që po më largonin mua? Ditët kaluan si re të rënda mbi qytet. Unë dhe Iliri vazhdonim të flinim në të njëjtin shtrat, por mes nesh ishte shtrirë një lum I tërë. Një mbrëmje ai u kthye nga puna më vonë se zakonisht. Era kishte qenë atje, në zyrën e tij. E dija. Jo sepse ma kishte thënë dikush, por sepse era e parfumit të saj ishte ngjitur pas jakës së këmishës së tij. Një aromë livando dhe vanilje,
aq e njohur për mua, por tani aq e huaj. Iliri hyri në dhomën e gjumit dhe unë isha ulur në skajin e shtratit, duke pritur. Ai nuk foli. Thjesht u ul pranë meje dhe mori dorën time. Gishtat e tij ishin të ftohtë, por pëllëmba e tij digjej. Ishte një kontradikt që më bënte të dridhesha. Më thuaj, i thash pa e parë në sy. Më thuaj çfarë ndodhi mes jush. Jo detajet, më thuaj si ndihesh. Ai qëndroi i heshtur për një kohë të gjatë, pastaj pëshpëriti. Kur jam pranë saj, ndihem sikur po kthehem në shtëpi. Por kur jam pranë teje, ndihem sikur po zgjohem nga një ëndër dhe nuk di më se cili është realiteti. Fjalët e tij më thyen, por në atë thyerje unë ndjeva diçka tjetër, një lloj çlirimi. Për herë të parë ai po fliste të vërtetën, dhe unë kuptova se për të mbijetuar, më duhej ta dëgjoja atë të vërtetë, sado e dhëmshme. Netët në vijim, Iliri filloi të më prekte ndryshe. Nuk ishte më prekja e një burri që e njeh gruan e tij, ishte prekja e një njeriu që po kërkonte diçka që kishte humbur. Gjatë një nate, kur qielli ishte plot me yje dhe dritaret ishin të hapura, ai më afroi pranë tij. Unë ndjeja zemrën e tij duke rrahur kundër shpinës sime, dhe për një moment mendova se gjithçka do të kthehej në normalitet. Por pastaj ai pëshpëriti emrin e saj, jo me zë të lartë, si një pëshërtim, si një gabim i pavetëdijshëm. Por unë e dëgjova. Dhe në atë sekond, trupi im u ngulcua. Ai u tërhoq menjëherë, sikur të ishte djegur. Më fal, tha, por fjala ishte bosh. Unë nuk doja falje. Doja të kuptoja se si dy gra që ai i donte mund të ekzistonin në të njëjtën hapësirë, në të njëjtën kohë, pa e shkatëruar njëra tjetrën. Vendosa të takohesha me Erën, jo për të bërtitur, jo për të akuzuar, por për të parë në sytë e saj atë që unë nuk mund ta shija tek Iliri. U takuam në një kafene të vogël, aty ku kishim pirë kafe që kur ishim adoleshente. Ajo mbërriti me një fustan të bardhë, duke e bukur dhe e friksuar në të njëjtën kohë. Unë nuk doja të lëndoja, filloi ajo para se unë të hapja gojen. Por kur ai më shikon, unë ndihem e gjallë, dhe kur unë e shoh atë, harroj që ti ekziston. Dhe kjo është gjëja më e tmerrshme që mund të them, sepse ti je motra ime. Lotët rodhen në fytyrën e saj, dhe unë pash në to të njëjtin konfuzion që kisha parë tek Iliri. Ajo nuk donte të më humbiste mua, por nuk mund të humbiste as atë. Dhe unë kuptova diçka thellësisht të dhimbshme. Intimiteti mes tyre nuk ishte vetëm fizik, ishte një lidhje shpirtërore që unë nuk mund ta ndaja. Ata kishin krijuar një botë të tyre, një botë ku unë isha e ftuara, por jo banorja. Natën e fundit të verës, unë u ktheva në shtëpi dhe e gjeta Ilirin duke më pritur. Ai ishte ulur në dysheme, me kokën në duar. Unë ula pranë tij dhe për herë të parë nuk kërkova shpjegime, nuk kërkova prekje. Kërkova vetëm të ndjeja nxehtësinë e trupit të tij pranë meje, edhe pse e dija se zemra e tij ishte diku tjetër. Ai më përqafoi dhe unë ndjeva duart e tij në flokët e mi, duke më ledhatuar butësisht. Ishte një ledhatim që mbante brenda tij dhimbjen e një njeriu që po largohej pa u larguar. Dhe në atë përqafim të gjatë, mes lotëve dhe heshtjes, unë kuptova se intimiteti ynë nuk ishte zhdukur. Thjesht ishte transformuar. Nuk ishte më intimiteti i një çifti, por intimiteti i dy njerëzve që dinin se do të ndaheshin, por që zgjodhen të qëndronin aty në atë moment, për aq kohë sa mundën. Kur agjimi zbardhi, Iliri u ngrit. Ai mori çantën e tij dhe më pa për herë të fundit si buri im. Do të kthehem, tha, por unë e dija se ai nuk po fliste për mua, po fliste për të dyja, për mua dhe për Erën, dhe për atë që ai nuk mund të zgjidhte dot. Unë qëndrova aty, duke parë derën që mbyllej pas tij, dhe në atë heshtje të mëngjesit,
Ndjeva se pjesa më intime e gjithë kësaj historie nuk ishte asnjë prekje, asnjë puthje, asnjë sekret i natës. Ishte ky moment, kur unë zgjodha të lija dashurin të ikte, jo sepse nuk e doja më, por sepse e doja aq shumë sa doja ta lija të ishte i lirë. Era më thiri pas disa ditësh. Nuk do të takohem më me të, tha. Por unë i thash, nuk është çështje takimi, Era, është çështje zemre, dhe zemrat nuk udhëzohen me rregulla. Ajo qau, unë qava. Dhe në ato lot, unë ndjeva për herë të parë se nuk isha më e treta. Isha thjesht një grua që kishte dashuruar, që kishte humbur, dhe që kishte mësuar se intimiteti i vërtet nuk është ai që ndodh në errësirë, por ai që mbetet në kujtesë pasi drita e ditës ka ardhur.